Se jetë unë thënë javë në kaluma, o Bereni, a ke zotë Bereniti, javë në kaluma, i njështë hoteli, që kam punu barës me burrat, a ju vjeni që këtur pa jo, mirë që nuk ponien, po vini dhe më grisi dhe prapanicën. Kam punu ma shumë se burrat dhe ti, po më zotë javë në kaluma s'ke punu. Jo më të tyrojnë me fërë, tur të vi, ju që jeni burrat, ma keni majtë prapanicën palë. Pushoni, që ju mërë këtë, Vjetë rini që jeni këtu shumë e shkelma. Hajde. Hajde. Loli, dorë një Loli. Hajde. Ska dhe në bobo. Hajde. Tu ishti unë, unë aboj, se ki mëllu që borë, në dorë në forë të punu. Zbosh në dorë në forë të punu. Si, si. Gjithkohë në hoteli të prej gjumë. A zbosh një e mirë të punu. Gjithkohë të fshik lumat. O, unë e maj, forë të ditë, tu vështë të vlajtë me kitchen. Kiqja amon në lojmë. Ha, me frekë të brekë të grave i fort, të? Kiqja amon në lojmë. Vra, shtërgoj fort brekë të kiqën, se? Kiqja amon në lojmë. Se me kome ti brekë të kiqës që në shkollë në lojmë. Shqyr që o kiqja për ty. Shkoj ti marë brekë të tuja dhe së bëjë si ti mishtin lavabo, atë me bolloj me brekë. Sa ishte kiqja, qiti latë më rishkrejë. Ti pa kiqën, merera, kështë, E ty kush po të mati, fat mirë po të mati. Kush po të mati, në sërë vetë se ke bo. Ty po të ma fat mirë në loj, ty të kanë gjohë fat mirë. Janë telegram që ishte ka të rohë. Pra në e që po të ma fat mirë. A një një, a ty po të ma. A një një, a ty. A një një. Gjohë e fat mirë. A ty po të ma. Gjohë njerë, gjohë e fat mirë. A shpirë. Pa, okej, u bo. Kena pa ta njët në kokë, ma... Me kërcni me ato sene që i ke bo, njërë nuk tjecë në. Kërcni me cëti hafa për kërcni. Kërcni me cëti hafa për kërcni. Presionet dhe kërcni me cëti hafa. Nuk ka që duhet i merim i veshtë me njërë. Kërcni me cëti hafa për kërcni. Nuk do me ndru, që hafi ke. Mlopa kësë është plu. Pa të të mësu kiqë ja? Mlopa kësë është plu. Se hecën ti pa kiqë. Mlopa për zotën e ma. Sikën kë Lola, pa mërë akësa t'je mund këtu. Asit mërë e ratë ty mërë i shkret. Sikën kë po bërë pas atje mund këtu. A, po i fëtua se kishe që e këty. O, mira është tash më në fund, një kam pëllëshem fill të mira është koj. Fill, që se jo mërë. Se që a jeti gu rezervë, mira? Jo, për t'lu për gu rezervë. Da, pishen, apet për mirë. Mos i pranë të më rezervë. Se po më lakë që të mirë nga. Më më thirë vlora dhe të vlora është. Ike i sekundë, o mërët. O mërët, vazhdo ti me mua për tonë, me tezën më të gullë. Ike në gjurë gjithë mua për jetës është. Ike një... Se pa më përmenu që në gjurë. Ike vlora. Prapa të prapa të ta më gjurë. Hajtë. Po të rratë i vlurë. A të trahe i vlurë. Edhe? A të trahe. Ike ba... U bë qëllo zemë. Sa da bëje? O gërë, a ke piti në shkëllojnë për të rrëzë. U bë qëllo zemë. Po bënë ti bashkë së dhe. Kjo është rrëgjë. O ti kur i gjyëtë në kishë së shkëllës të tjetër për manisën. Qa do të bëjën të? Kusë ashtu? Në shkëllë për tesën qëllojnë. Unë, unë, unë. Qopë. Këtë i kërë? Pa pijë do. Në pijë? Do pijë e kë, Joli.